Një lokal që ndodhet në tarracën e katit të katërt të gjykatës së lartë është përfshirë nga flakët mëngjesin e sotëm. Sipas policisë, flakët janë shkaktuar pasi është ndezur ekspresi kafes dhe menjëherë janë përhapur edhe në pajisje të tjera. Zjarfiksit kanë ndërhyrë menjëherë dhe kanë shuar flakët. Fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Ndërkohë policia bëri të ditur se zjarri nuk ka depërtuar në ambientet e tjera të gjykatës.